Ministria e Punëve të Brendshme dhe Prokuroria Publike hetojnë bashkëpunëtorët logjistik të ish shefave të DSK-s Goran Grujevski dhe Nikola Boshkovskit. I pyetur nga mediat, ministri i Brendshëm Spasovski deklaroi se procedurën për ekstradimin e Grujevskit dhe Boshkovskit e udhëheq Ministria e Drejtësisë me ndihmën e ministrisë greke. Imamë mnogu podatë si vodnos nova, zajedno rabotim. Kemi shumë informata, bashkëpunojmë me prokurorinë, por nuk mund t'i ndajmë opinionin në këtë fazë. I pyetur nëse ekziston mundësi Grujevski dhe Boshkovski të bëjnë pazar me shërbimet greke lidhur me ndarjen e informatave për atë që e kanë punuar viteve të kaluara në DSK, Spasovski tha se nuk ka kurrë informacioni që deri tani nuk është ndarë me opinionin. Boshkovski i Grujevski momentu cenoi atë vë pritfor. Boshkovski dhe Grujovski janë në paraburgim. E presim ekstradimin që të mundet këto para gjykatave të Maqedonisë në mënyrë transparente të dëshmohet të vërteta, respektivisht ata të dëshmojnë se nuk janë fajtorë. Në lidhje me ndarjen e informatave që ata i kanë, tashmë nuk ka informata që nuk është shpërndarë me opinionin, dihen të gjitha detajet për punën e tyre. Ministri Spasovski e vlerësoi gjendjen e sigurisë në Maqedoni si stabile, ndërsa lidhur me raundin e dytë të zgjedhjeve lokale, apeloi deri tek qytetarët të jenë në nivel të detyrës, të realizojnë të drejtën e tyre të votimit dhe partitë politike të mos i keqpërdorin institucionet të cilat mund të aprishin procesin zgjedhor.